I burgosuri po hanti gjysmë kur papritmas fërkoi lugën në shputën e këpucës. Pastaj thiri Rojen dhe i tha se luga e tij kishte shije të çuditshme dhe donte ta ndërronte. Ja dha atë të ndyrën Rojes dhe pastaj mori një lugë tjetër. Roja ishte i zënë duke folur me shokun e burrit dhe nuk e dinte që burri kishte marrë dy lugë të grumbulluara së bashku. Në qelinë e tij, Franku përdori limën e vogël në presën e thonëve për të bluar pak pluhur nga monedha. Pastaj i vuri dorezën e lugës dhe limën e vogël së bashku. Spërkati pak pluhur mbi të. Pastaj ndezi një shkrepse dhe përdori flakën me temperaturë të lartë për të filluar saltimin. Ndërsa pjesa e bashkimit u doqe zezë, kjo armë e dobishme aratisje u përfundua. Franku filloi të gërmonte përsëri murin. Dhe efikasiteti i tij ishte disa herë më i shpejtë se më parë. Por ai ishte aq i shqytur sa nuk e dëgjoi Rojen patulluese që po vinte. Në këtë kohë, shoku i tij pranë ishte gjithashtu i shpërqendruar. Për fat të mirë, një i burgosur përshëndeti Rojen dhe shoku i tij e dëgjoi. Ai menjëherë nxori një filxhan dhe trokiti në derën e qelisë për t'ia kujtuar Frankut. Duke dëgjuar zhurmën, Franku u panikua. Ai mund të përdorte vetëm një kuti për të bllokuar kanalin e ventilimit. Pastaj e derdhi të gjithë pluhurin e murit në tualet. I fshehu mjetet në shtrat dhe ushtri përsëri në shtrat. Roja erdhi dhe e pyeti Frankun nëse nuhaste diçka të djegur. Franku tha me qetësi jo. Roja nuk bëri më pyetje, duke menduar se i kishte shpëtuar një katastrofë. Por Franku papritmas zbuloi se mjeti kishte rënë në tokë. Ai u friksua dhe nuk guxoi të lëvizte, por prap foli me Rojen në sipërfaqe. Për fat të mirë, Roja nuk e pa. Pas një alarmi të rrem, Franku e mori mjetin dhe vazhdoi të gërmonte murin. Pas një ore pune të vështirë, rrjeta e hekurt përreth ishte pothuajse e gërmuar, por rrjeta e hekurt nuk mund të hiqej gjithsesi. Doli që rrjeta e hekurt ishte ngjitur në dy grepa hekuri dhe grepat e hekurt ishin varrosur shumë thellë dhe nuk mund të nxjerreshin brenda një kohe të shkurtër. Për këtë arsye, Franku duhej ta ndërpriste punën dhe të bënte plane të tjera. Të nesërmen, rrugës për në punë, ai shpërndau pluhurin e murit nga xhepi. Lëvizjet e tij të shkafta nuk e lanë Rojen të shiten ndonjë tëmet. Ndërsa punonte, një pyk druri me një copë metali i tërhoqi vëmendjen. Franku i tha shokut të tij se me këtë pyk metalike prej druri do të ishte shumë më e lehtë të hiqej rrjeta e hekurt në grykën e ventilimit. Por si ta hiqte? Shoku i tij i kujtoi menjëherë Frankut se pjesa metalike në këtë pyk druri do të aktivizonte detektorin e metaleve dhe ishte e pamundur ta hiqte. Si mund të mos e dinte këtë Franku me një icë të shkëlqyer? Por ai prap doli me një mënyrë të guximshme dhe efektive.